Do kem në lidhje të drejtë për drejtë gazetaren Keti Banushi. Keti, të përshëndes, kur është ekzekutuar ky urdhër arrest dhe nga kush është nxjerr urdhër arresti për ish kryebashkiakun e Kuksit Safet Gjici, që tashmë sigurisht është dorëhequr nga ky post dhe për çfarë akuzohet ai? Përshëndetje, atëre Safet Gjici, ish kryebashkiaku i Kuksit, tashmë ka mbi vete akuzën e korrupsionit aktiv dhe pasiv, pra kjo ka qenë akuza e ngritur nga ana e prokurisë së posaçme, siç dihet ndaj tij, ose hetimi ndaj tij niti më një herë pasi në media u publikua një video, në teksa zoti Gjici ishte në zyrën e tij së bashku me një vajzë, ndërkohë që pjesa e dytë e videos, publikimi i pjesës së dytë të videos kur një afera seksuale i bashkohej dhe disa biseda që bëheshin në lidhje me tendera, duke që ka qënë fatal për ish kryetarin e bashkisë së Kuksit. Basi me njëherë prokuria në ndjizë nisur nga këto biseda, ka nisur hetimet, por ka kryer veprimet e saja dhe ka arritur në konkluzionin që ka konsumuar veprën penale të korrupsionit aktiv dhe pasiv. Është ekzekutuar ditën e sotme, masa është dhënë ditën e djeshme, në fakt dhe me njëherë nga ana e policisë është ekzekutuar në banesën e tij, zoti Gjici ka qënë në banesën e tij në kryeqytet dhe me sa duket e priste një vendim të tillë pasi dhe nuk ka tentuar të largohet, ndërkohë që nuk kemi ende informacion për personat e tjerë pasi nga burimet e mia ka mësuar që do të ketë edhe persona të tjerë të akuzuar në lidhje me këtë ngjarje, nuk bëhet fjalë vetëm për zotin Gjici i cili ka konsumuar veprën penale sipas prokurisë së posaçme të korrupsionit aktiv dhe pasiv, por dhe personat e tjerë të cilët kanë mundësuar krimin e kësaj video, si dhe shantazhin që kanë veprën penale të shantazhit që kanë konsumuar ndaj kryetarit të bashkisë së Kuksit. Pra deri në këtë moment kemi të konfirmuar vetëm ekzekutimin e urdhër arrestit për Safet Gjici, ndërkohë që ende nga prokuroria e posaçme nuk po na bëhet me dijet për personat e tjerë, pasi nuk është vetëm zoti Gjici përndaj të cilit ka një urdhër arresti, por ka dhe personat e tjerë. Keti, ndaj Safet Gjicit, përveç se akuzës për korrupsion aktiv dhe pasiv, rëndon edhe akuza e shpërdorimit të detyrës, apo jo? Pa dyshim, por prokuroria e posaçme ka ngritur më shumë akuzën, pra është fokusuar fillimisht në akuzën e shpërdorimit të detyrës, por siç e theksova, publikimi i videos së dytë në media, ku flitej edhe për tendera, pra për afera për tendera, bëri që ndaj tij të ngrihet dhe akuza e korrupsionit aktiv dhe pasiv. Dhe prokuroria e posaçme e ka regjistruar me këtë akuzë, pra të paktën nga informacionet që kam, ose ka kërkuar në gjykat mas për këtë akuzë për ish kryetarin e bashkisë të Kuksit. Gjithsesi, siç theksova, ka një hetim që ka nisur më njëherë, pra ka nisur kryesisht nga ana e prokurisë së posaçme, ka qenë prokurorja Manjola Kajana e cila ka drejtuar hetimet së bashku me një grup oficer të byros kombëtare të hetimit. Ata kanë kthyer kamerat e sigurisë, pra kanë sekuestruar kamerat e sigurisë në ambientet e bashkisë të Kuksit, pra kanë parë hyrjedarjet e vajzës, ndërkohë që për të mundësuar më shumë edhe në kohën përgjatë të kohës ku është bërë video, ndërkohë kanë sekuestruar dhe një sër dokumentash nisur nga biseda e bërë në video në lidhje me tenderat, nëse ka vazhduar më tej procedura apo kanë mbetur thjesht një procedurë thënë mes kryetarit të bashkisë ish kryetarit të bashkisë Kuksit dhe ndërkohë edhe personave të tjerë të bashkisë së Kuksit në lidhje me tenderin për të cilin bëhej fjalë, por ndërkohë kam informacione që ka kërkuar këshyrjen edhe të bisedave telefonike që vajza në fjalë ka kryer me persona të tjerë, pra për të mësuar edhe për të gjetur, për të zbardhur se cilët janë personat që kanë organizuar këtë video dhe cili ka qenë motivi i krimit të kësaj videove dhe shantazhi që ata do të bënin ndaj kryetarit të bashkisë. Kjo është një hetim më i gjerë se sa korrupsioni i kryer nga ish kryetari i bashkisë së Kuksit. Keti, për çfarë tenderi apo projekti bëhet fjalë, të cilat i ka dhënë
ish kryebashkiaku Safet Gjici, kush janë personat në fakt që të paktën ndyshohet se janë favorizuar nga ish kryebashkiaku Gjici? Bëj fjallë për vajzën e cila shfaqet në video duke kryer marrëdhënie seksuale me zotin Gjici, e cila në bisedën e dytë në të cilën është publikuar në media, flet edhe për tendera në lidhje me qenë, ajo kishte një shoqatë të qenëve dhe kërkonte tendera, pra që kryetari i bashkisë të Kuksit të mundësonte fitimin e disa tenderave në mënyrë që ajo të punonte, madje kërkonte që të merrte edhe një shtëpi në Kukës dhe me sa duket nga biseda me njëherë ish kryet bashkiaku ka qenë i gatshëm, madje e ka adresuar edhe te nën kryetari i bashkisë. Pra kjo duket në video dhe me sa duket ka qenë fatale për zotin Gjici, pra publikimi i saj dhe marrja në dorë nga ana e prokurisë së posaçme të këtyre bisedave. Por kemi mësuar që të hënën e kaluar, pra një javë më parë, është të mësuar dhe marrja në pyetje e vajzës, e cila ka dhënë dëshmi dhe ajo në prokurinë e posaçme duke thënë versionin e saj të ngjarjes, por gjithsesi prokuria e posaçme i ka zgjeruar hetimet, por dhe persona të tjerë të cilët kanë bashkëpunuar me vajzën në fjalë për të kryer videon. Pra të mësohet pas nga burimet që video është kryer nga vetë vajza, e cila ndodhe në zyrë me kryetarin e bashkisë të Kuksit, pra ajo ka patur mjete në çantën e saj, megjithëse nuk ka patur celular, por i ka kryer me mjete të tjera në të cilat janë në çantë, kanë qenë në çantën e vajzës, pra ka qenë e organizuar sipas tyre, ndonse s'ka qenë takimi i parë, ka qenë takimi i disaj, por ka qenë i organizuar. Por, ajo që pritet të zbardhe dhe nëse prokuria ka arritur të zbardh, personat e tjerë që e kanë nxitur krimin e kësaj video dhe për shantazhi që i bëhet kryetarit të bashkisë, pra kush janë personat që e shantazhonin në përmjet kësaj video. Gjithsesi pritet nga ana e prokurisë, ndonëse konfirmohen që duhet këtë dhe personat të tjerë që të cilët është kërkuar aresti, nuk po bëhet në dije deri në momentin që ato të ekzekutohet. E vetmi që na është konfirmuar që është ekzekutuar deri në këtë moment është zoti Safet Gjici. Këti a dihet sa ka qenë vlera e tenderave me të cilat ka abuzuar ish kryebashkiaku i Kuksit Safet Gjici? Nuk mund të themi vlerë, pasi ka qenë një bisedë që është bërë vetëm pak javë më parë dhe nuk ka arritur ndoshta të konsumohet dhe të kryet tenderin ose të vajza ta marri tenderin në fjalë. Pra janë gjithë duke u verifikuar, por i takon prokurisë që në këtë periudhë gati një javë orë që ka nisur hetimet të ketë mundur të mësojë më shumë rreth kësaj çështje, pasi nxjerrja një urdhër aresti do të thotë që prokuria posaçme ka prova që kryetari i bashkisë së Kuksit ka konsumuar veprën penale të korrupsionit aktiv dhe pasiv. Këti përveç se kamerave të sigurisë që ndodhen sigurisht në bashkinë e Kuksit, SPAK, a ka mundur të sekuestrojmë mjetin me të cilën është bërë kjo video? Kjo ka qenë edhe dilema e prokurisë së posaçme, pra ka vajza në fjalë është marrë në pyetje disa orë ditën e hënë dhe asaj është kërkuar si mjeti në cilën ka kryer përgjimin, por ka i është kërkuar edhe video originale. Nuk të paktën deri para pak ditësh prokuria posaçme nuk e disponon dhe nuk dihet më pas pasi ka qenë një hetim që është mbajtur hermetik nga ana e prokurisë së posaçme, ndoshta edhe këto për shkak të sensibiliteti që pati si çështje, pra marrja e burimit, pra provës së kryesore, cila është si aparatura që ka kryer përgjimin, por edhe video originale e saj, pra është kërkuar, me sa kam informacion, vajzës që ti paraqes në prokurori, ditën e parë ajo nuk ka dorëzuar, nuk dihet më vonë se si kanë vepruar oficerët e policisë gjyqësore dhe prokurorët e çështjes, por me sa duket fakti që video u publikua e plot dhe nuk kishte kontestime për që ajo nuk ishte e manipuluar, bën të kuptoj që prokuria posaçme të paktën ose është bindur për veprën penale për cilën zoti Gjici akuzohet dhe pavarësisht dorëheqjes së tij dhe largimit nga posti dhe shkarkimit po dhe nga kryeministri, me sa duket prokuria posaçme do vijojë ta hetojë për veprën penale.
Keti, në media është përfolur sigurisht shumë për këtë video skandal, është përfolur se kjo video është regjistruar me çantë, me orë, me stilolaps, ka patur variante të ndryshme, por SPAK-a ka mundur të identifikojë se me çfarë mjeti është regjistruar kjo video nga ana e vajzës? Nuk e kam informacionin se cili ka qenë mjeti që ka, por të paktën nga ajo që është në media dhe ajo që është vajza nuk e kishte për herë të parë që krimin e videove të kësaj natyre, madje më thohet që ajo ka kryer edhe një kurs për detektive private rreth ku ka qëndruar disa muaj në lidhje ndoshta edhe për të kryer video të kësaj natyre. Pra janë të shumta mjetet, po pavarësisht nuk ka rëndësi se me çfarë mjeti është kryer, por nga ajo që ka kuptuar prokuroria e posaçme dhe oficerët e policisë gjyqësore që kanë kryer dhe kanë parë videon dhe kanë kshyr, duket që filmimi vjen nga çanta e vajzës. Pra do të thotë që ka qenë vajza autore e kësaj video, megjithëse ajo në media, të paktën nëse janë të vërtetë ato që kanë dalë deri në këtë moment, e ka mohuar që është ajo autoria e kësaj video, por të paktën nga ajo që shihet në video dhe nga këndi i regjistrimit, duket që burimi pra ka vjen nga çanta e vajzës, çka do të thotë që është vajza ajo që e ka regjistruar, por motivi dhe kush janë personat të cilët e kanë adresuar ose e kanë shtyrë ta bëndet një veprim të tillë, atëherë mbeten deri në këtë moment që flasim. Prokuroria e posaçme nuk është e ka dhënë ndonjë detaj, por nuk mohohet de fakti që do ketë dhe personat të tjerë krahas zotit gjyqi i cili ka konsumuar veprat penale të korrupsionit, por ka dhe personat të tjerë të cilët janë hetuar nga prokuroria e posaçme dhe për të cilët ka urdhër aresti. Gjithsesi, deri në këtë moment nuk kemi informacion, por kam të dhëna që është kërkuar ekspertime dhe është kërkuar janë parë çeliza telefonike të vajzës, pa çka do të thotë thirrjet e fundit, komunikimet e saj me persona të tretë, të cilët mund të kenë qenë nga ata pjesë të këtij video përgjimi. Në fakt, Keti, të paktën edhe nga informacionet e fundit që vinë në redaksin ton, përveç se masës arrest me burg për ish-kryebashkiakun e Kuksit, Safet Gjici, prokuroria tashmë ka dhënë edhe masën arrest shtëpie për vajzën që shfaqet në video skandalin, e publikuar vetëm pak kohë më parë dhe akuzohet për korrupsion aktiv, ndërsa ish kryebashkiaku i Kuksit, Safet Gjici, akuzohet për korrupsion aktiv. Por Keti, nuk e di nëse jemi sërish bashkë në lidhje të drejtë për drejtë, doja të pyesja nëse SPAK është duke hetuar edhe personat të tjerë të cilët mund të kenë bashkëpunuar me vajzën që shfaqet në video skandal. Pa dyshim, pra siç e tha teksova, ka qenë një hetim i gjerë, pra kjo ka qenë arsyeja që ka gjatur një javë ndoshta që prokuroria e posaçme të kërkonte, t'i kërkonte gjykatës masën e sigurisë, pra ka qenë një hetim i dëndur, mund të them, të shprehur në këtë mënyrë, pasi kanë punuar gjatë kësaj periudhe të gjithë duke parë video, duke kryer ekspertime dhe madje edhe duke kërkuar pra dhe siç e theksova komunikimet dhe të kaluar, duke kryer të kaluarën e vajzës, duke për të kuptuar persona të cilët janë përfshirë në këtë ngjarje, pra në këtë video skandal, pasi nuk besohet ose dyshohet që vajza nuk ka vepruar e vetme, pasi ajo mund të ketë edhe bashkëpunëtorë të tjerë. Pra kjo është ajo që pritet të zbardhë nga ana e prokurorisë së posaçme, kush janë bashkëpunëtorët e vajzës në këtë skandal, për të cilën zoti Gjici pra u arrestua, ndërkohë që arrest në quhet ai për vajzën, padyshim ajo është pjesë e këtij skenari, ndërkohë që pritet edhe të ketë edhe masa të tjera nga ana e prokurorisë së posaçme për të zbardhur më tej dinamikën e ngjarjes dhe nëse vajza do të bashkunojë ndoshta me prokurorin, atëherë mund të dalin edhe persona të tjerë, nëse prokuroria e posaçme nuk mund të zbardhë dot nga anë të mjeteve të tjera bashkëpunëtorë të kësaj ngjarje. Keti Banushi, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për të gjitha informacionet që përcollën në studio në lidhje me këtë lajm të fundit. Faleminderit juve. Thank you.